Ja, pra që unë ku jemi këtu me lojën Free Fire, është hera e parë në fakt që e lozë. Dë shkrim talentin tonë si për herë parë. Të shofim si funksionon si lojë. Lojën në fakt duke të bukur, po është qika vështirë dhe kontrolët janë pak të vështirë kërë në lojërë me luftë në telefonë. E këtu t'ja fusim në një lidhë në grusht. Ja gocët se një që në sërësman burë të raf gocët. Këtë që agë, është i onë, e pësë është. He, këtë më duke që është tjetër. Të ishte kjo ishte në zemi më duke në sa për të fillu. Qërë që e këtë mënë si Albatransi. Avion shqiptar të o tjetë kuzë. Bua, qëtërime, vaj, shistërime, kokë poshtë. Të jo dhe pje do të qënë zë të morë në mëndë. Sa kishë kemi hecë më në skinner e fare me në i shpime që në armë. Iha, sa kishë më kishë në uqëma. Se në që ne atje me morë armë e këna hongër. Dej se si herë parë këtë gjohet duhet në toleru se s'ka leset në një që qohë këtë. Morëm armë, s'morëm. Të gjemë në i pistolet, mërburë dhe shë një kujenë. Kësho bë. Iku i pari. O të përra hafën gotë të një. Këmë të tjerë më. Ja, këpudëm kogën tëngë. Saj, bon tre vrasin e shumë mirë. E, të regohë ka edhe kush ka ka vrat. Mas, mas, mas. Po është për legeni.
15, 14, 13, 12. Që për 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 mërë, këtë është këtë. Që bërë në këtë më këtë qëndën. E se ku ta morim vesh në atë. Që kjo me raundë, më duke të kalu mi raundë në, se këshu i bindër. Njërë para duhet këtë nëjë personë, se s'ka mundë si. E që që huruar më tofë së mirë, ne më duke të shi. Së në duke të se kina vetë më të mirë, më duke të. Harë ku shku të dilë në njëni. Futa këtë palatë, këtë qogë, fabrika vojtë. Ligo round e pa vrasë njëri. Përse kjo përska qenë gati për të bo gati më duhet. Shumë i fëdoj nga më shtilin të rritë tank. E që të liruam Shqiprin nga Osmanët. Ska më, s'po vidh më, ku shku këtë. Gjërë se e të hëpë. Asë më të vrëzë, dojda. U lodhëm të hecë mërë burë, që bëhet këshme. Hecë se hype, fotë të dytën, he, bravo. Ko është kështë nga në që gjungë që? Pashur djali të pash. Që lënë plumët në sekundë funit, a hike. Dej se herë parë, mi afton për kaq, do bëjmë më mirë herën tjetër. Shifemi në raundet e tjera që unë, hajtë shnellë.